Dita e dytë e festës së luleve në qytetin e Shkodrës ka nisur me performancat e nxënësve të shkollave nënvjeçare dhe të mesme të qytetit në sheshin para bashkisë. Një pjesë nxënësve kishin zgjedhur që veshjet e tyre t'i ndërthurnin me lule, veshjet e veçanta të stiluara dhe punuara me kujdes nga vetë gjimnazistët e shkollës së mesme profesionale Hamdi Bushati ishin ato që tërhoqën vëmendjen e shumë të banishëve. Ekspozita me piktura të realizuar nga fëmijët e shkollës nënvjeçare ABC Niki Lezha ishte një tjetër veçanti e kësaj dite. Ndërkohë, aktivitetet në kuadër të festës së luleve kanë vijuar me paradën e të rinjve me maska me lule për para bashkisë Shkodër dhe më pas me një fest për të rinjt pjesëmarrës, ndërsa edhe dita e dytë do përmbyllet me një koncert me këngë shkodrane.